Gostia. Njëherë, kur Nastradini ishte në gjendje të mirë shpirtërore, u tha miqve të tij: "Shkojmë në shtëpinë time, do t'ju gostis me pilaf të mirë." Të gjithë u mblodhën tek shtëpia e Nastradinit. Ai i uli miqt dhe vetë shkoi në dhomën tjetër dhe i tha gruas: "Grua, mos u hidhëro, kur të ketë, atëherë bëje." Grua si erdhi keq për Nastradinin, të cilit i dolën lot nga sytë dhe e pyeti: "Po mirë, çfarë të thuash miqve?" Nastradini i shet, mori kusin bosh dhe shkoi tek ata: "Miq, mos u dëshpëroni. Në qoftë se ne do të kishim gjalpë dhe oriz, do t'u jepja këtë kusi plot me pilaf."